Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Doktori me urdër të prerë, nëse konsumoni kafe në këtë mënyrë, po dëmtoni shëndetin. Kafe është një nga pihet më populore në botë dhe zakonisht konsumohet nga shumit sa e njërzve. Si pas të dimeve, 65% e kësaj pjeje konsumohet që në mëngjes ndaj shpesh dhe flitet për vlerat dhe dëmet që në shkakto në organizëm. Një studimi fundit e dritë në bire zikë që një loj përgatitje e kafes ka, qëfar duhet të dini? Në një studim të publikuar në revistën evropiane të kardiologjisë preventive thuhet se kafja e pa filtruar përmban substansat të cilat rrisin kolesterolin e keq në gjak. Si pas drejtuesi të këti studimi profesor në universitet në Suedi, përdorimi filtrave ndihmon në shëndetin e mirë të të gjithë organizmit. Të gjitha lojët e kafes dhe ajo turke apo lojët të tjera përmbajnë sasi të larta të substancave si kafes tolë, dhe kawe ol. Kimikate që gjende në pikat e vajtë si pjesë për bërës dhe kafes duke u këthyër kështu në një dëmë për shëndetin. Studimet kanë të reguar se këto substanca mund të rristin nivelin e triglicerideve dhe nivelin e kolesterolit të keqë. Të dhënat e studimit, për studimin e botuar, studiuesit hetuan nështë Nëse ndonjë metode veçante për gatitjes të kafes, ishte lidhër me ndonjë rezikë më të lartë të vdekjes, së para koshme, së mundjeve të zemrës dhe goditjes në tru. Pjesë Marsit, më, më shumë se 500.000 të rritur Norvegjes midis moshave 20 deri në 79, plotëstuan anketat mbi për diqmërin dhe shëndetin e tyre për dy dekada. Gjatë kësaj kohë, a fërstirsh 12.000 pjesmarës vdicën nga sëmundje të zemrës, 6.000 humë bërnjetën nga sëmundje i shemike e zemrës dhe po thuaj se 3.000 të tjerë nga goditjet në tru. Në fund, studiuesit të zbuluan se pjesmarësit që pinin kafe të filtruar kishin 5 më pak mundësti për vdekje më të hershme. Njërzi që konsumonin nga 1 dhe në katër fil gjanë që do dit, patë nivellet më të ulta të vdekshmëris në përgjisti. Kjo shifër përfshin gjithashtu edhe ata të cilët nuk konsumonin fare kafe. Të dhënat, si për ata që konsumonin kafe dhe për ata që nuk konsumonin kafe fare, ishin thua të të njëjta dhe kjo sti pas të ekspertëve vërteton, që kjo lojkë përgatitje kafes i e një njëndim të madhe. Si do qoftë dhe në këtë rast të kafes me filter, mjekët nuk këshillojnë asë një rast më shumë se 5 fil në ditë. Qfar ndodh me trupin kër konsumojmë kafe esëll në mëngjes? Të zgjohoni në mëngjes dhe të rëmbeni me shpejtësi si kafen tuaj të preferuar nuk është zgjidhja më e mirë. Një grup studiueshtis nga Universiteti Nevada, Reno, zbuluan se lumi kafes mund të përbëhet dhe përdoret si bio nav dhe me gjastën më të afert, tymi makinës tuaj do të vi e er cappuccino të gatuar. Por kafja me të cilë njës ditë një pjesë të mire njërsve mund të mos tjetë mënyra më e mirë për të filuar ditën tuaj. Në fakt, mjekët besojnë se koha më e mirë për të shijuar kafen është më nxesi i vonë mi orës 9.30 dhe 11.30 para dite. Këtu do t'ju tregojmë efekte që mund të ketë kafeina në trupin tonë kur e pim me stomak bosh. Ju mund të ndjeni më të fjetur. Kafi është një pje zgjimi për shumë prej nesh, por pyrja e saj sa po të dilin nga shtrati mund të ketë efektin e kundërtë. Kafeina dy fishon nivele të hormoneve të stresit dhe mund të qoj në probleme me gjumin. Mund të ndije një përsëri të lodhur dhe nëse filoni ditën në tuaj me një filgjan cappuccino me sheqer, mund të ndije një sërish të përgjumur pas një periudhe të shkur tërkohe. Kjo ndodhë sepse trupi ynë prodhon insulin për të kompensuar sheqerin, duke bërë që nivellet e glukozës në gjak të bijen, gjë e cila rezulton në munges, energjie dhe angthi. Trupi juaj do të humbas mineralet më shpejt. Pirja e dozës së regu të kafes, herët në mëngjes mund të bëj që të humbisni shumë vitamina dhe mineralet të lëbësore, mund të sabotohi thitje në hekurit, magnesit dhe vitaminave bë, të cilat janë jetike për sistemin tonë nervor. Shumë kafein gjithashtu mund të nëzirë kalcium nga kocka tuaja duke i bëra to të dopta. Munde të kryoj probleme me stomakun. Kafi aktivizon sistemin tonë nervor i cilin dikon në zorën e trash dhe mund të shkaktoj diare. Shumë njërës pëlqenjë të shtojnë qumë është ose kremë në filgjanin e tyre të mëngjesit, dhe për përjedoj shumica prej nesh kanë vështirësi në tretjen e laktozës, kjo mund të shkaktoj shqetësime në stomak, mund të qoj në shtim të peshës, edhe pse kafja e zez mund t'ju ndihmoj të, të diqë një dhjamin, ajo gjithashtu mund të prish modele tuaja të shëndechme të gjumit. Kur nuk flini mjaftu e shumë, ju keni tendencen që të ndjeni të uritur dhe të keni shumë dëshira, për të konsumuar ushqime të ëmbla. Shumë loje kafer, si për shëmbull, pijet me kafe të përzdjera më mbëlsues, janë të mbushura me sheqer dhe kalori, duke u bërë kështu shkak për shtimi në pesh. Munde që të përkesoj angthin, Kur zjoni në mëngjes nivellet tuaja të hormoneve të stresit, janë zakonisht të larta për shkak se kafeina është një stimulues, ajo i e trupit një efekt nervos dhe madje mund të shtoj angthin për disa njërës. Mund të thaj lëkurën tuaj. Për shkak se kafeja ju bënd të përdor një tualetin më shpesh, ajo dhe hidraton trupin kur dehidratojni është më e vështirë që toksinat të dalin nga trupi për mes lëkurës tuaj. Kjo nga ana tjetër e than lëkurën dhe e bën atë më pak të prekshme, ndaj problemeve të ndryshme si për shëmbullë rudat e parakoshme. Në mund të rris nivelin e sheqerit në gjak. Gjithashtu, kafeina në mëngjes e bën më të vështirë për qelizat tuaja për të regulluar sheqeri në gjak, i cili mund të coj në së mundje të ndryshme. Sheqeri lartë në gjak nga anë atjetër mund të coj në shtim në pesh dhe madje mund të rrist rezikun e infekcioneve të ndryshme. Gjithashtu duhet të dini se njërës i që pinë regulli shumë kafe mund të pëstojnë disa ndërlikime shëndetsore, Pirja e më shumë se 6 fil gjanë në ekspresë gjdo ditë mund të rrisë rezikun e së mundjes të zemrës dheri në 22% si pas një studimi. Qfar e bën kafe në tuaj jo të shëndechme? Nëse jeni duke pirë më shumë se 6 fil gjanë, kafe në ditë, nuk është vetëm kafeina që mund të jetë e dëmshme për shëndetin tuaj shumë adhurues të kafes në garkojnë pijet e tyre me sheqer dhe krem që të shtojnë kalori dhe indyr, të cilën nga nga tjetër mund të shkaktojnë komplikime të mund shme shëndetsore. Êshtë të vërte që sasia e duhur e kafes të zez zvogëlon në reziku në diabetit, por duke shtuar mbërstues, krem dhe aromatizues, ju mund të rris një nivellet e sheqerit në gjatë, duhet të keni parasysh që kafja nuk është i vetëmi burim i kafeinës, pas të ajo mund të gjendet në qajra dhe në ushqimet të tjera, dhe për këtë arsye ju duhet të tregojni të kujdeshëm ndaj ushqimeve që ju konsumoni. Për të përmbledhër në fund sasin e dur të kafeinës, mirë po parës të, të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Falemin deri që e patë videon tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!